me një vendim të tipit fashist. Parlamenti i Shqipërisë përsëri, majoranca Edi Ramës përsëri përjashtoi deputet të parlamentit nga pjesëmarrja në seancën plenare dhe në komisionet e parlamentit. Kjo është në vazhdim e përjashtimeve të këtyre 3-4 seancave të fundit ku mbi 20 deputet janë përjashtuar në mënyrë të vazhdueshme, vetëm e vetëm sepse kërkojnë një të drejtë kushtetuese në emër shqiptarëve. Opozita, nëse ka një rol, është ai kontrolli i qeverisë. Këtë e bën me komision hetimor, e bën me mocione, me debat, me pyetje, me të gjitha instrumentat me të cilët i lejohet çdo deputeti dhe opozitës në veçanti që të kontrollojnë qeverinë dhe majorancën. Kemi kërkuar ngritjen e një komisioni hetimor për të hetuar skandalin më të pa precedent në historinë e Shqipërisë, atë ku kryeministri nëpërmjet korruptimit të McGonigal, zyrtarit lartë të BI-së, synoi që të shkatronte demokracinë duke goditur opozitën nëpërmjet një hetimi të stisur prej Edi Ramës. Kërkojmë që të hetohet në themel e gjithë afera e pisët e Edi Ramës me McGonigal, Duçkën, Nezën, Deri Paskën dhe të gjithë ata që janë përfshirë në këtë aferë që synon shkatrimin e pluralizmit në Shqipëri dhe qeverisjen autokratike të Edi Ramës. Këtë kemi kërkuar ne në gjithë të kohë dhe për këtë arsye, sepse kemi kërkuar këtë të drejtë kushtetuese, deputetët e opozitës janë përjashtuar. Ne përfaqësojmë të gjithë së bashku mbi 750.000 zgjedhës. Kemi vendosur që të mos ketë seanca normale të parlamentit pa u garantuar kjo e drejtë kushtetuese e shqiptarëve, jo e deputetëve të opozitës. Ti kërkojnë llogari Edi Ramës për këtë skandal korruptiv të jashtëzakonshëm. Ja ku është sot vendimi i byros. Kemi kërkuar ne sot që ai vendim i mëhershëm që na përjashtoi deputetët Edmond Spau, Elda Hoti, Sorina Koti, Lindita Metalia, Greta Bardeli, Oert Bylykbashi, grupi më i fundit i përjashtuar, të anulohesh si antikushtetues i palishëm në shkelje të drejtave të deputetëve. Pa garantuar as pak të drejtën që ne na e njeh, ne në 65 fraksion 4.2, i cili në mënyrë fare të qartë i garanton çdo deputeti të drejtën që të marrë pjesë në mbledhjen e byros së parlamentit, për shqyrtimin e ankesës tonë, nuk na japin të drejtën që si shtot rregulloria të jemi aty, të japim shpjegimet tona, arsyet tona, të dëgjohemi dhe në fund, pas garantimit këtij procesi të rregullt, më pas të merret një vendim. Ju jeni dëshmitar këtu sot, e patë se si Garda Republikës në mënyrë të paligjshme urdhërohet nga kuvendi i Shqipërisë që të pengojë deputetët, duke ushtruar dhunë fizike në pengimin e deputetëve që të përfaqësojnë shqiptarët në kërkesën e llogaritë kryeministit korruptuar.